Çfarë po ndodh? Bearti dhe Dardi bëhen bashkë. Mos vallë ka ndonjë projekt? Ish protagonisti i programit, Bearti Rexhepi, ka qenë për një kohë kryefjala e mediave roz. Ndarja e tij me teatrifonin bëri një bujë të madhe. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe që nga atëherë, Bearti nuk është shfaqur më në rrjetet sociale. Krahas kësaj, së fundmi është publikuar një fotografi ku shihet Bearti me protagonistin e emisionit të dashurisë në Kosovë, Dardin. Ende nuk dihet se do të publikohet ndonjë projekt i përbashkët mes tyre apo jo. Thank you.